Fillojmë tani bisedat tona të përditshme në fillimin e një dite të re, të një jave të re. Urdroni. Mirëmëngjes, zoti Bashkim. Mirëmëngjes. Dhe mirëmëngjes gjithë popullit shqiptar dhe një javë të mbar. Popullit shqiptar të Kosovës. Një javë të mbar dhe ju gjithashtu. Bashkë me gjithë shqiptarët po. Ne kemi shumë probleme për të ngritur fatkeqësi si popull këtu në Tiranë në gjithë Shqipërinë, po problemi më i madh për mua është Kosova në një radhë të parë, pastaj problemet e tjera që kemi shumë nevojë në shqiptarët, sidomos pensionistët dhe fëmijët e vegjël në shkolla. Unë kam një mendim për veten time, unë jam shtrëngur për Kosovën, jam një shqiptare nga jugu, po kosovare. Jam kosovare. Dhe jam martuar me një bashorti tim është nga Veriu, për të përfaqësuar Kosovën, 72-shin. Në ato që atërë në pakojshin vajza tiranëse me Veriu. Por, i ka ardhë fundin në tashi, Jugoslavisë, për mendimin tim. Kurti dhe presidentja Osmani, po. Osmani duhet të ngrihen në rrasë e provokojnë, për mendimin tim, nesër, pas nesër, pas një ore, pas pesorish, prap, dje, Serbia, Kosovë, duhet të ngrihen me armë në dorë. Nuk ka më pse. E bëm provë dhe Evropën, luftën parë botërore, luftën e dytë botërore, kjo është lufta e tretë botërore. Nuk ka më besë as të Evropa, as Amerika. Pik dhe mbaroj të punë. O ta marri me gjak, tokën tonë, tokën tonë, në jo tokën e tyre. Po. O ta marri me gjak, o të besim të tërë dhe të bëjt qefë për të Amerika edhe Evropa. Këta janë diplomatët e Evropës dhe të Amerikës. Të futin për qarje prapë, të vritin di policë, edhe një të plagosë. Kjo është diplomacia e Evropës edhe Amerikës. Për hirë të vërtetës, djetë e gjithë bota perëndimore ishte në unison, ishte duke dënuar këtë akt terrorist, këtë agresion të Serbisë. Dëgjoj zotin Bashkim, ka 100 vjet që e dënojnë akt në Serbisë, ka 100 vjet me këto prallla. Jemi ngopur që zotin Bashkim me këto prallla të Evropës edhe të Amerikës. Një aftë më. Gjak për gjak, vravën ata të vrasin edhe neve. Nuk shkon me. E beson ju këte që unë kam lindje shumë të ngusht në Kosovën, si që kam thënë babajtim ka qenë 6 vjet kryetari komunës zhullit të Prizrenit dhe unë nuk shkon në Kosovë dhe s'ka shkëllu kam bajime deri sa të mali drejtësi Kosova. Dhe po më vinë se të shtitit se dhe babajtim vdic me një pishman që do të shkojnë Kosovë për një kafe dhe se pinte do të kafe edhe diq, dhe unë të ashtë si duke do të desë pa e realizua këtë dëshirë. Jo, njatë në Evropën, njatë në Amerikën. Unë gopë me këto prallat e bukrat të tyre. Të marim armët edhe neve, ata vrasin dy, neve të vrasin katër. Falim dhe i shumë. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera të këti mëngjesi. Urdroni. Urdroni, mëngjesi. Një zë bashkim. Ordroni, lëtëm, flisni. Në gushlime e familjes policit Kosovës. Po. Jemi të rënditur shumë. Sigurisht. Unë nuk e di se që bëjnë ata forësët e këforët për bashkim. Po që bëjnë ata? Se jirë bëjnë ata aty. Aty thot janë guju, thot në manesir. Aty më aty forësët e ndërhinës urgentisht forësët e këforit. Ti mbërthejnë ata dhe ti qesi para ligjit. Të shke punë kështo, mirë në ndërkomtarët, kanë reaguar mirë në ndërkomtarët. Po ka reaguar profesionalisht edhe policia e Kosovës, e ka zgjësuar atë njësi. Për i lungë që durët, ma, i lungë që durët. Ata jo një e dy, pa ta të dojnë të vratë të gjithë, dhe që qenë aty më në manasirë. Qartë, qartë. Maskarejtë. Hajë, pa, miru pafshim. Miru pafshim bashkë, vazhdojmë bisedat e tjera të këti mëngjezi. Urdroni, mëngjezi. Mirë dita, zëtë një bashkim. Mirë dita. Shpa e dy që uroj për libën që unë me ishte herova titullin. Dimri i librave. Po që jo për një bëtu dhe qëka tash, asë ju të uroj që shkruni sa ma shumë e sa ma bukur. Titullohet Dimri i librave, dhe është në të gjitha librarit kërësore. Ashtu, të një unë dhe të diskutej për dy gjanës në këmë përshkipë. Po. Kjo përshkipë ashtë ka herë e më të zëvëntimi i fjallës zëtëni në zëtë, ka që një gabim njërë zëkunishtë. Sketëse, nuk e ka asë një gjuhë atës. Fjallë zëtë është një kuptimore në të gjitha gjuhë të botës. Të dini, dio, dje, gadë,
e tjera, e tjera, e tjera. Kur i drejtojmë personit, duhet i drejtojmë zotri, ose zotni. Zotni, ose zotri. Po. Për mu, për një mjaftush me nërimi me fjallin zotni, ose zotri. Më në tjetër, më bënë shumë për shkipe të ashtë gazeta nacional boton shime për gegnishten. Po. Unë një gjoj shpesher duke thonë gegnishtja letrare. Zotni, nuk ka dy gegnishte. Gegnishtja është gegnisht, jo letrare, antiletrare. Prandaj, kur pritet për gegnishten, pritet për një zhu, në të cilin janë shkruar kryevepra, edhe janë përshkruar kryevepra. Përsi, gjotat norvegjes, si që mund të adini edhe ju, kanë përtaktur dy dialektet, kry dialektet e norvegjiset, me drejtën barabarta. Për mos me hangër drejtën asë njëre dialekt, asë tjetër. Edhe unë jam shumë dakord me këtë mendim. E këtë do të duhet tishtë edhe mendimi i gjuhtarve tonë. Gjegnishtja nuk mund përjashtohet, sepse po të përjashtosh gjegnishtën, duhet përjashtosh të gjitha veprat letrare që janë shkruar në gjegnisht. Andaj, ose me qenë gjegnishtja në funksion si i përket, edhe ato shumë e gjegnishtja ashtu si meritojnë, ose me hekë krejt letërsin gjegje, e me hekë edhe gjegnishtja. Qartë. Unë ju falenderoj që sini dhe ju nën vizimet tuaj, jeni vetë ju që përzgjidhni se çfarë doni të ndani me publikun e madh të këtij mëngjesi. Urdhroni. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mbushëllim e familjes së heroit që ranë në krye të frontit, në mbrojtjen e Dardanisë për vetona. Duhet të ngjallet ndjenja e patriotizmit dhe nacionalizmit. Iku kohë Sali Berishës, e Fatos Nanos, e Pandeli Majkos, trastarve të kombit, i ku kohë tyre, bol, dhe në gjallë racionalizmi, dhe ndimuar patriot nacionalist, i kanë përbuzur këto 33 vjetë, i kanë shkellur me këmë. Ne dje ishim në dhëmla në tepelerës për përkutuar genocidin qamë, genocidin që i kanë bërë greke, forësat greke, zonës së labëris aty. Kemi ngritur dhe i përmendore, shkritur përmendore. Më vjetë top që erri tërmet për që kanë dytur asë 5 minuta dhe iku, e la përgjusëm, është një turp, i pandjeshëm, se iku për të marë pjatë e kokainës atje, se ka pasë në një afar tjetër. Erdi atje dhe iku. Kjo është një turp. Pra du të forsojmë ndjenjën e shqiptarizmës, thonë jo. Të shqiptarë, po jo me kësa, por jo me 13-15. Të gënë e vërë që se kartona e tani në u bëmë me miliarder tani të tërmet peqi. Qartë, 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 në ati që pasin. Unë ju falenderoj që si dhe ju në vizimin tuaj, vazhdojmë me të tjerët. Urdroni. Urdroni, lutëm flisni. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Lodi Baskin. Po? Ndeshat sem vëtëm pak për atë kërëministrin tonë. Po? A i brevë. Ku t'i doj qefi, ja u ka bërë rogat të deputetve e ministrave, e kryeministrit, e presidentit, a shta nuk e meritojnë, kurse ne pensionistat dhe invalidit nuk në dalin për të marrë ilaçe. Tër, përveç kësaj, kryeministri jonë, me gjitha të lobimet që banë jashtë, me gjitha të ministra që ka në burg, me gjitha të padresi dhe posërsi që i dalin në qeverinë e ti, me gjitha të hajdutëri që banë, me gjitha të lekë që shkojnë për instalatorët, akoma rrënjë se vërri të kërëministër, ka që pasur është këtë, ka që një randë është këtë, ka që këpëfot është këtë, këtë poja kalonë në gjithë së bëdanë, këtë poja kalonë në vërëhonë, shumë vla. Kua është këtë pohë së shkërëhit? Do të nërimi të gjithë, do të nërimi të rrimë atyri të kërëministëria, dhe dhe ta rëzdukim, jo ta heqim, po ta rëzdukim, se kërëministë lëbu ku nga partijës demokratike, ku nërë vëzëve të saj, që të shduk të dëndëste partijën komunistët e nëmërhojës, e të titus. Unë ju falenderoj dhe ju veqë, si në dhe ju me ndimentuaj, ashtu si që keni këtu në emisionin tonë të hapur për të gjithë. Urdroni. Përshëndetje. Përshëndetje. Me zëtë në bashkin dhe këtë. Po, jemi bashkë për flasim dhe publiku në adigjon bisedi që bëjmë. Urdroni. Një pensionit, nuk jem në të në pensionit, pa është të mundë në shenë e të keni 30 vite pa gujtë. Një minutë, se smora vesh asë gjë, dhe njërë cilë është problemi?
një një qytetare që dalën pranë pensioni. Po. Edhe kemi shumë për paguaj të siguracione 30 vite. A se mund të me pas në letësim që ti paguaj të anë shumë pagese lartë. Pra, jeni në prak pensioni apo... Kam edhe 2 vit me dalën pension, po s'kam paguaj të asë një vit. Edhe anë shumë lartë pagese lartë. Nuk keni bërë, nuk keni derdhur kontribute. Kam punu, më bujësi gjithmonë. Pra të mendohet për çfarë të bëjnë, si do të përballojnë pensionin ata të cilët nuk kanë vite pune, sipas kriterëve të përcaktuara tani. Po, unë ju falenderoj dhe juve që sillni këtë pyetje të rëndësishme që meriton sigurisht një vëmendje të qeverisë. Urdhroni. Zoti bashkim. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Urdhroni. Po çe urdhroni, çe dhe morëm në më... Më 60.000 lek pension, që dhe ngrahet? 8.6% i indeksohet pensioni. E, pra, 60.000 moron, që dhe ngrahet mua? Sa i bje? Po më një qonë invalid 22.000 lek, sa këshu jetohet toa? Qartë, pra, është një rritje vogël, indeksimi vogël, që nuk kënaqas gjërat minimale për të qytetarëve. Urdhroni, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera të këtij mëngjesi. Urdhroni, lutem flisni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Juroj për emisionin. Faleminderit, çfarë do të themi në emision? Çfarë të themi? Shumë ankesa për pensionistët. Po. Unë shumë të varfër. Por duke ditur se kjo qeverisje që nuk interesohet për të popull, për qytetarë, për shqiptarët, unë nuk e di pse ti kërkojnë kësaj qeverisje për ngritje në pensionit. Ku nuk e ka bërë, s'ka për ta bërë më. Ankesat janë më të ndryshme. Rrugat, pa ujë, pa shtëpi. Qartë. Jo, duhet të ngrihemi. Por të ngrihemi për doktor Sali Berishën, që është lider, është burë shteti, që përmbushin diktaturën, futi Shqipërinë në NATO, liberalizoi vizat, gjeti rrogat, gjeti pensionet, dhe në kohën e liberalizimit, ai e duhet shqiptarë me shtëpia. Qartë, në falenderoj dhe juve që sillni mendimin tuaj, vazhdojmë me telefonatat e tjera, kemi dhe pak minuta të tjera në dispozicion për zërin e qytetarve, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti bashkim. Urdhroni, lutem flisni. Nga Fieri jumë. Nga Fieri. Kam respekt për stacionin tuaj, e një njeri moshatar, dhe urdhroni, flisni. Ditëm e shtun, rani zjarë në fshatin tonë në Pesa. Po. Dhe janë ndjekur në një blok, janë ndjekur rreth 1600 dhe një ujë. Dhe morën zjarë fisja, morën policinë, morën të gjitha 6 orë zjarë, i pa fikur nuk në ndimoj asë një njëri. Nuk erdhe në zjarë fikset? Asë një zjarë fikse, po të doni të verifikoni, numërin e kini, në dërgoni një gazetar të doja paguaj unë karburantin. Jo, së është problem, në besojme të që thoni ju. Dhe tani, nëse fshatë tani, a ka dorë shtetje, kusë paguar, nga paguar. Kjo njeri që dhe këto zjarëve, nga përbluan, me pyje, me isha, me ullinë, i ku ulliri, që vlerën ati ulliri, unë e kam shtenzuar vesh e kokës, kam paguar miliona lek që i kam dërse litru. Po. Dhe ata ullin të ami, për mua i kënë mbaruan, mua miku jetë, miku dhjesë, miku shdo gjë. Po, cili ishte shkaku i zjarit? Nuk e dim, jash një dorë, policia, shteti, ta gjukoj, ta zbuloj, të bëjt të dojë. Unë ju falenderoj dhe ju veqës si një informacionet të cilat nuk i gjejmë në për gazeta, vazhdojmë me edhe këtë pak minuta që kemi, urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. O, zotë një bashkim, që më gjenje. Mirë, urdhroni.
jo. A kanë harru shatin me bashkim me Mikallamusit, bëhet bari më i gjatë se Kallamusi. Edhe morrim helmin te bujqësi, te këta bujqësis, për zotën bëhet Kallamusi prep se prep për me thonë barin, bëhet prep për të mëllin zëtë, e bëhet më i mëllë se Kallamusi prep bari. Se binë s'ka du më bashkim. Unë e kam hel helmin nëllis për me thonë shtarben, e kam hel se kam ken vetë me pomë që e kam hel, për ka dalë fi e shtarpet, se më kite futë më bërgë me ba dalë shtarpa nëllis. Ma dalë shtarpa nëllis, kite dalë, ba këna harru punën na. Na këna telefonin tërë, telefonin, pa na pështën krejtë, pa na që rënsësht. Pra të mos e harrojmë fshatin, është nënvizimi që bënë ju në mëngjesin e ditës së sotme. Urdroni. Presim telefonatën tjetër, shfrytëzojmë edhe këto pak minuta që kemi në dispozicion për të sjellë pjesë të ndryshme të realiteteve tona me zërin qytetar. Telefoni 052 50 2200 ofron mundësinë pikërisht për këtë gjë. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Bashkim. Urdroni, ju lutem flisni. Mirëmëngjes Bashkim. Mirëmëngjes edhe një herë, urdroni. Flasja kombinati. Po? Ju dëgjojmë, flisni. Ullë një zërin e televizori që të komunikojmë normalisht, urdroni. Po, këtë drejt, Bashkim. Urdroni, flisni. Qarë dojt me neve të tërmetit? Qarë bëhet aty me ju? Ne në palatin tonë nuk e kam prishur, son që do të në ergullojnë. U bërë për bëjnë 4 vjetë bashkim. Dhe nuk kanë ndërgjërë? Unë që kur dhe nga 3 tulla soja për ditë e kësha mbaruar atë palat. Nuk kanë filluar fare ndërgjërjet aty, apo kanë filluar dhe pas të e për izvarisin? Asë një dje, asë në ka rinjerit në plësin. Qartë. Me ato lekë që... Po, unë ju falenderoj dhe juve që sillni këtë problem tepër të rëndësishëm të banorëve të kombinatit, të cilët të presin që të bëhet ndërhyrja, kanë kaluar kaq vite nga tërmeti dhe akoma nuk është zgjidhur problemi i tyre. Urdhroni. Mirëmëngjes. Kushtimi i familjes politike që ra kujt detyrës në Kosovë. Nuk mora vesh asnjë fjalë, ju lutem qarsoni pak zërin tuaj. I lutëm regjisë, nuk dhe gjënë, nuk e të gjënë mirë qëtëtarin, po? Ngushëllime për familjen e policit... Po, ngushëllime për familjen e policit të vrarë, po? Në Kosovë. Po. Tjetër kisha edhe falendrim për ndërkombëtarët që mbajtën qëndrim pozitiv për përkrahjen e Kosovës. Po. Dhe dëshiroj që forcat e KFOR-it të ndërhinë me forës në zgjidhjen e këtyre situatave të vështira që ka mes popullit Kosovës dhe kriminalëve të tjerë. Njëkohësisht, është të flas edhe një mendim për zgjedhjet në Kukës. Po. I përshëndesim për pismarrjen, për qetësinë dhe për fitoren e kandidatit të PS-s. Dhe i bëjmë thirrje Berishës që mundësi ishtë tani talera hatë patin të mëratike dhe të shkënë shpinë edhe. Qartë. Ditë në barë për gjithë një ditë që... Po, ditë në barë dhe për ju, për ne kemi dhe një minutë për një biset tjetër për të përfunduar bisetat e sotme. Urdroni, ta shfrytëzojmë dhe këto minutë që kemi për një biset të shkurtër, për një problematik tjetër nga jeta qytetare. Në të të kalojnë, në të rikëthemi sërish në faqet e para të gazetave në përmjet titujve të tyre kryesor. Gazeta Panorama në faqen e parë sjell titujt sa dhe kur do meret, qeveria tjetër bonus për 766.000 pensionist, shpërblimi. Tjetër bonus dhe rritje pensioni për të moshuarit në muajin tetor, në muajin tetor do të jetë indeksimi 8.6% dhe pastaj në dhjetor flitet për një tjetër bonus. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian dënojnë sulmin kriminal në veri të Kosovës. Autorët përgjegjës duhet të përballen me drejtësinë. Sulm terrorist serb në veri të Kosovës. Vritet efektivi kosovar. Përgjigjet policia e Kosovës. Vret 3 kriminal. Sulmet e grupeve serbe në veri, Osmani dhe Kurti, nuk na zbrapsin dot.
duan luft. Tirana zyrtare, akt kriminal, jemi pran Kosovës. Nga Sander Leshe, bëtojt opinioni, Kosova nuk është Krimea. Nga Ben Andoni, organizate e komeve të bashkuara, marveshje e Kumanovës dhe e Shqipria. Nga Arben Ramkej, censusi, besimi dhe kombi. Zgjedhjet në Kukës, kryebashkiaku i ri, në votim morën pjesë mbi 45% e votuesve. Tre fishimi do shpërblimi financiar për ish të përndjekurit të drafti, janë tituj në faqen e parë të gazetës Panorama. Gazeta Fjala, luft në veri, vritet një policë kosovar, ekzekutohen tre terroristë serb. Një ngjarje mjaft e rëndë shënuan në orët e para të mëngjesit në veri të Kosovës, ku nga sulmi me armë nga të paktën 30 persona, u vra efektivi policisë së Kosovës Afrim Bunjaku dhe u plagosën dy të tjerë. Zgjedhjet, kush e merr Kuksin, mbyllet pa incidente procesi i votimit. Nga Roland Qafoku në rubrikën e tij Vera e Re në fuqinë e vjetër sot vjen shkrimi Greqiciteti një censusi. Nga Simon Tisdall, kush dëshiron të sondoj botën? Nga Dan Sabag, akuza Rusis për shkaktimin e qëllimshëm të urisë në Ukrainë, janë tituj në faqen e parë të gazetës Fjala. Gazeta Telegraf, martesat asin në nëmëngi qeverisë për të shpëtuar klanet e krimit në Dubai. Bandat famkeqe të Vučić, të njëjta me ato të Miloševićit, neutralizohen terroristët e Vučić pas ekzekutimit të një polici dhe plagosjen e dy të tjerve në veri të Kosovës. Frank Shkreli, ish drejtori i Zyrit të Amerikës, dy vite më parë analisti Shkreli shtronte pyetjen ç'bën kryeministri i Shqipërisë në Akademinë Ushtarake Amerikane West Point, vendin e shenjtë të heronjve amerikan. Pyetja tani bëhet pyetja bërë dy vite më parë mund të bëhet ndryshe. A e meritonin studentët e Akademisë Ushtarake Amerikane të merrin mësime korruptive nga një personazh si kryeministri Rama? Afera me McGonigal, kontroli i lartë i shtetit denoncoi shkeljet që qeveria shqiptare me VKM sekrete i dha 375.000 dollar ortakut të McGonigal. Avokati Logu, SPAK të zbardh të vërtetën e aferës në Shqipëri. Flet Lavdosh Feruni, si ministre Kumbaro firmosi në fshehtësi për tecet lundruese, shkatrimi i Vlorës nga kompanitë e naftës, roli i entit rregullator të energjetikës dhe keshit. Rivotimi në Kukës, votuan 44% e zgjedhësve. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe opozita raportojnë për persona të paautorizuar në qendrat e votimeve. Gati padia për krime zgjedhore. Partia Socialiste, Blendi Klosi, takime strukturat në Saran, Gjiknuri në Librazhd, Dredha në Vlorë. Gati projektet e reja për banorët. Nga Shqyri Dekaveli, bëtojt opinioni Ligji dhe Inteligencë Artificiale. Nga Shlirim Hoxha, Petro Marko dhe e vërteta mbi Himarën, janë tituj në faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita, kujt i intereson shkatrimi industrisë hidrokarbureve? Është një analizë nga Fatmir Sheu, disa mendime për industrisë shqiptare të naftës dhe gazit. A ka pasur një strategji rënimi dhe si mund t'ja kthejmë vendit dhe vetes këtë pasuri të vyer që na takon? Titulli i madh i gazetës është Serbët, një analizë për të kuptuar fqinjët tan verior, historia radikalizimit të tyre gjakatar, nacionalizmi të sëmur dhe adhurimi të rusë, treguar nga ajo që njihet si Serbia tjetër. Dhuna dhe pasoja, zjarri në Ballkan, pse Kosova nuk është Krimea? Historia dje dhe sot, kinse patriotët dhe kthimi i detyrimit ushtarak, janë tituj në faqen e parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, Idejt Beqiri, gërdeci krim shtetror, ja skema që përdori Shkëlzeni për të marrë licencën për fabrikën e demontimit të armëve në Gërdec, dhe emri personazhi që shkroi dokumentin që fundos djalin e Sali Berishës. Beqiri, Berisha ku fon politike, mesazhi i Shtetet Bashkuara të Amerikës këmban alarmi për ata që i shkojnë pas, ja të gjitha fijet që implikojnë Saliun në aferën e Gërdecit. Afera me McGonigal trondit Ramën, Evi Kokalari zbarë pra pas skenat e bujshme dhe i bën thirrje Departamentit Amerikan të Shtetit të shpallën kryeministrin non grata pasi ka korruptuar një ish agent të FBI-s për ta zgjësuar opozitën. Ja pse u detyrua me McGonigal nga prokurorët të pranoj akuzën që implikon Ramën. Për gjaket veriu i Kosovës, kriminalët serb vrasi policin shqiptar dhe plagosin dy të tjerë, ekzekutohen tre agresorë, Kurti flet për një strukturë mercenare të paguar nga Serbia. Vučić sulmon Kforin. Një koment nga Kristof Mërtiri titullohet numri 129 nuk është ministri i brendshëm.
Nga Skënder Kapiti, politikani mirë vetë largohet kur e shikon se largimi i tij bëhet i pashmangshëm. Nga Ferit Selimi, kapedani zyluftar Poda. Bashkim Zahaj, mos përfaqësimi arti figurativ në galerinë kombëtare për gjithë këto vite është përgjegjësi e Ministrisë së Kulturës, një dëm i pariparueshëm i arkivit, janë tituj në faqen e parë të gazetës Sot. Gazeta Shqiptare, akt terrori serbëve në Kosovë, vritet polici, plagosen dy të tjerë, komandoja para ushtarake strehohet në manastir, asgjësohet nga policia e Kosovës, komandoja serbe pajisur me armatim të rënd që lëmbi policin, efektivët e Kosovës vrasin tre paramilitar serb, arestohen gjashtë të tjerë, Kurti, Faji i Vučić. Presidenti serb nuk kërkon falje për vrasjen e policit, Kurti, frymëzim nga Beogradi, duan luft, Vučić kundër ndërkombëtarve, dy fytyrësi. Autorët të përballen me drejtësinë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Europa reagojnë ashpër për përvrasjen e policit në Kosovë. Rama, konferencë ndërkombëtare Kosovë-Serbi. Ambasadori amerikan, policia e Kosovës ka legitimitet të plot për të vepruar. Nga Sander Leshi botohet opinioni ditës me titull Kosova nuk është Krimea. Nga Andi Bushati, në Washington McGonigal e pranoi fajin. Në Tiran, a i mbeti kopil. Ministri Balla, Shqipëri-Poloni, 12.000 tentativa për bileta false, janë tituj në faqen e parë të gazetës Shqiptare. Gazeta Panorama Sport, Balla i bekon vllaznin, Egnatia të fut frikën. Përmbysje çmendur Elbasanit, akuzon Apollonia. Më 19 tetor, pra pas skenat me derbin, japse u shty Partizani Tirana. Dursakët, Teuta largon Longon, Martini drejt rikthimit. Reçi hero, kryevepër e Kuksit, Skënderbeu në krizë. Luani vetëm për vete, zbardhen kritikat e shehit. Broja kthehet me humbje, Pochettino, dua vetë besim. Janë disa prej titujve në faqen e parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lexuar kështu disa prej titujve kryesor në faqet e para të gazetave të përditshme që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Këtu përfundojmë dhe për sot emisionin ton të përbashkët për të takuar sërish nesër. Bashkë miru pafshim.